afro 16 vite pas lufte, nocioni i pronës dhe së mirës publike, jo që nuk është duke u kuptua në esencën e vërtet, po përmes kuptimit të kësaj të mire, ajo është duke u degraduar dhe duke ju nënshtruar grupeve të interesit e bile dhe qëllimeve të politikës ditore. Për të nisur nga ndërmarje që janë dhe ishin në pronësi publike, ato fillimisht u kategorizuan në ato publike dhe shoqërore, e që kjo ndarje i shërbeu klaneve politike me karakter kriminal që t'i zaptojnë më lehtë, të vëjnë kontrolin mbi to dhe në fund ose t'i shesin ose t'i falimentojnë. Pra, gjithë degradimi ishte në shërbim të transakcionit të pronës publike në pronësi të individve të fortë. Rasti RTK-s është një ndër treguesit se si pronësia publike, e cila është e mirë të gjithë taksa paguesve të Republikës së Kosovës, mund të degradojë dhe të transformohet në qerdhën e militantëve partijak dhe me detyra të parapërcaktuara. Pra, përderisa RTK-ja është themeluar nga Kuvendi i Kosovës, ky medium publik më së paku i përgjigjet themeluesit të tij. Madje raportimi gjithmonë bëhet për katin e tretë të ndërtesës së qeverisë, por jo edhe tek organi më i lartë legjislativ, i cili edhe ka themeluar. Kur në vitin 1990 filloi represioni serb, sidomos pas suprimimit të autonomisë së Kosovës, krahas masave të dhunshme që i drejtoi ka Kuvendi atërshëm i Kosovës, caku tjetër ishte Radio Televizioni i Prishtinës. Beogradi dhe strukturat e regjimit të Miloševićit ishën të vedishëm se një nga pjesët më vitale ku duhet të ushtroj kontroli, krahas kuvendit si industri institucionali nga ku buron i gjithë organizimi institucional, a e goditin dërlidhësin e këti institucion me publikun. Pra, Serbia goditi dy prodhues, aty ku prodhoi ligji si instrument i kontrolit qëshror dhe Radio Televizioni Prishtinës si institucion publik ku prodhoi lajmi. Gjendja aktuale në RTK mund të përshkruhet në dy dimensione e që janë dimensioni formal dhe ai jo formal. Dimensioni formal është kryeredaktori dhe bordi i RTK-s, i parapëlqyeri dhe i preferuari i subjektit politik, ndërkaq në dimensionin jo formal është dyra e qeverisë nga ku jepen urdhrat. Pra, RTK ka dy palë shefa, ata të brendshëm që shërbejnë për disiplinimin e punëtorve dhe ish kryeministrat dhe ministrat që kujdesen për politikat redakcionale. Bile, atë shumë është e mishëruar kjo ndarje funksionale, sa që ekzekutivi për kujdeset edhe për renditjen e lajmeve dhe për bërjen e tyre, klasifikimin dhe kohën e transmitimit. RTK-ja sot e shpërfaq jo vetëm një sistem të antivlerës, pa e njëkosisht shpërfaq edhe hegemoninë e pushtetit. Ajo plason vetëm atë e cila është e preferuara e pushtetit. E brenda kësa hegemonie normalisht që vend të rëndësishëm zë edhe kjo sistem i pavlerave kulturore asimore. Kjo hegemoni e këti pushteti është e projektuar që ta shpërloj mendjen e popullit nga proceset që janë duke ndodhur Kosovës. Që nga procesi i bisedimeve e deri të themelimi mekanizma paralele që bëjnë Kosovën provincë dhe zhveshin nga mbëtsia. Ky kuvend ka miratuar bugjetin e RTK-s që përbën një shumë prej 0.7% të totalit bugjetor, apo thënë në terma monetar 9.768.500 euro. Themelusi i RTK-s madje ka buxhet më të ulët se RTK-ja, përkundër faktit se RTK-ja ka edhe veprimtari komerciale. Pra, kuvendi ka më pak buxhet për gati 1.5 milion euro më pak. Ky debat mendoj se do t'i shërbejë kuvendit dhe veçanërisht deputetëve të tij që të vendosin mbi subjektivitetin e vet. Pra, ose ta definojnë se jo vetëm RTK-ja, por edhe organit të tjera do të jenë në mbikëqyrjen reale të kuvendit, ose ky kuvend do ta pranoj dominimin që po ja bën qeveria tash sa kohë. Zaten edhe qëllimi kryesor i pushtetit është të prish balancet në mes të pushteteve për qëllim të dominimit. Dhe kjo po bëhet edhe përmes RTK-s. Dhe kuvendi ose do ta ushtrojë këtë sovranitet të besuar nga sovrani, ose do ta shprehë pa aftësinë që të ushtrojë pushtetin si themelues mbi këto institucione.